Marë fjallën tani një takim të LSI-s me votues për herë të parë në Tiranë. Të cilët janë shpirti, zemra dhe drita e syve, e prindërve, e familjeve tona, por mbi të gjitha e kombit ton, i cili vetëm duke parë një rini kaq të mrekullueshme, ka një të ardhme të garantuar. Dëgjoj me vëmendje, me pjesën më të madhe tuaj unë jemi takuar dhe në fakt kemi biseduar. Dhe pyetja që pyesim her pasere, jo vetëm ju, po kudo është, sa nga ju duan të hikin ja shtetit sepse nuk ndijen të sigurt në Shqipëri. Mos kini siklet, ngreni dorën, sepse nuk as një gjëtë keqe që të themi atë që ndjejmë. Kjo na bën vetë vetja. E pra, shumë të rinë dhe trejas, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, ashtu si zbosatisen fshatrat të tëra dhe qytetet të tëra, kanë dëshirë për t'u larguar, jo me dëshirë të madhe, por me dhimbje, sepse nuk shikojnë mundësinë e krijimit dhe të realizimit të ëndrave tyre në Shqipëri. Mungesa e arsimit cilësor, mungesa e perspektivës të punës nesër, por jo vetëm të punës, por edhe të një pagë të mirë paguar. Mungesa e shumë gjërave të tjera që sot ka nevojë një njeri. Jo vetëm shkollën e mesme që sot ju jeni maturant dhe zhvilloni në Tiranë arsimin me 4 turne. Jo vetëm universitetin, i cili në shumicën e rasteve është konflikt interesi i drejt për drejt me vetë ju, me familje tuaja, sepse jeni ju ata që abuzoheni me mënyrën dhe metodologjin të cilën ndjek Ministria Arsimit. Mungesa e hapësirës dhe krijimit të mundësive për tregun e punës, mungesa e shkollimit, ku ndërkohë jo vetëm nuk krijon mundësin për të pasur një arsim cilësor, por nga ana tjetër, blokohen rrugët që ju të keni dhe mundësin që të bëni dhe arsim dhe punësim në mënyrë të tillë që t'jeni të gatshëm nëse për tregun e punës. Cilësia e diplomave tuaja, e cila asnjëherë nuk është e barabart dhe e unifikuar me bashkëmoshatarët tuaj në Europë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pra në këtë mënyrë, atë e cilën na ofrohet sot nga qeverisja, nuk është Shqipëria shtëpia juaj. Nuk është Shqipëria shtëpia shqiptarëve. Me mënyrën se si qeveriset sot, Shqipëria përkundrazi. Shqipëria çdo ditë dhe më shumë shkretohet, dhe duke u shkretuar nuk krijon më gjë tjetër veç se varfërohet, jo vetëm nga ana intelektuale dhe profesionale, por me gjitha varfërohet për sa i përket asaj pjese që është shumë e rëndësishme rinia shqiptare. A ka zgjidhje kjo situatë? Po sigurisht që ka zgjidhje. Ka një zgjidhje që është shumë e thjeshtë. Ka një zgjidhje që në radh të parë kërkon dëshirë dhe botë kuptim të hapur të politikanëve dhe sidomos të kryetarëve të partisë. LSI-ja është partia e trimve. LSI-ja i ka dhënë prioritet të rinjve. LSI-ja ka krijuar hapësira dhe infrastruktur për djemë dhe vajza, të cilët sot janë vërtet krenaria e LSI-së. Janë shpirti dhe zemra, por mbi gjitha janë edhe fuqia e LSI-së. Prandaj, dhe detyra jonë, nuk është që t'i përdorim të rinjt dekor kur i duhen për të mbuluar zullumet e inxhinieratorëve, të vjedhjes së pagave dhe të parave të naftotarëve, të grabitjes pronave, të rënimit të shtëpive të tyre, që edhe pse i ka dëmtuar tërmeti, qeveria dhe bashkia e Tiranës vazhdon t'ju grabisi pronat. Të rinjt, përkundrazi, duhet të reagojnë. Dhe mënyrën për të reaguar e kanë shumë të thjeshtë. Të marrin në dorë fatet e tyre. Të bëhen pjesë e vendimarjes, dhe që të bëhesh sot pjesë e vendimarjes, nuk do të thotë të përkrahësh një kryetar partie, po që të bëhesh sot pjesë e vendimarjes, do të thotë që të kesh vizion, të kesh ide dhe të realizosh ato. Prandaj, sot këtu, nga korpusi Universitetit të Tiranës, sot këtu, nga sheshi Nën Tereza, ku me bekimin e saj, të bekoj këtë rini të prekullueshme, të bekoj
familjet tuaja, po dhe shokët dhe miqtë tuaj, që t'ju ndriçoj mendjen dhe zemrën, për të vazhduar dhe për të luftuar, që të realizoni jo vetëm ëndrat tuaja, po të krijoni familjet tuaja në Shqipëri, ta bëni Shqipërinë shtëpinë tuaj. LSI-ja do të jetë foltorja juaj, jo vetëm për të folur dhe për të ngritur zërin, por LSI-ja do të jetë foltorja juaj për të marrë vendimet tuaja, për të përfshirë në vendimarrje, për të përfshirë në hartimin e politikave, për të ndryshuar këtë realitet të hidhur dhe për të ecur përpara, sepse vetëm me djem dhe vajza si ju, të cilët ëndrojnë të jenë europian. Jo europian thjesht në një hartë gjeografike, por europian në vlera, në meritokraci, në standard jetese, në cilësi shkollimi, në cilësi të shëndetësisë për cilën ka shumë fjalë për të thënë, në cilësinë e mënyrës jetesës, në përkrahjen që duhet t'ju japim prindërve tan, familjarëve tan për të krijuar mundësi më shumë, jo vetëm mundësi punësimi, po mundësitë e integrimit në shoqërinë shqiptare për të qenë europian të vërtet. Europa nuk është kulla të cilat zaptohen dhe pastrojnë parat e drogës dhe trafikut të drogës në Shqipëri. Europa nuk është mashtrim, nuk është djegje plerash, nuk është llogari bankare të cilat bëjnë pastrim parash. Europa është arsim cilësor, Europa është shëndet tek të rinjtë, të rejat dhe tek populli. Europa është kujdes i qeverisjes dhe kujdes i politikës për qytetarët e saj. Për këtë Europa aspirojmë. Kjo është e vetmja mënyrë për të ndryshuar këtë realitet të hidhur të cilin ka mbjellur rilindja në Shqipëri. Ne sot, kemi këtë takim me gjimnazistët e Tiranës, të cilët organizatorët e këtij takimi janë ai grup të rinjtë dhe të rejash që ne kemi takuar për herë të parë në muajin korrik, dhe sinqerisht dhe me përulësi ju falenderoj jashtëzakonisht shumë, dhe në përmjet këti takimi dua t'i tregoj çdo politikani, dua t'i tregoj çdo njeriu që ka dëshirë të meret me politik, që po i takove të rinjtë, po bisedove me ta, po ishe i sinqert, po nuk i gënjeve, po i deshe si çdo fëmijë tu, të rinjtë e Shqipërisë janë me ty. Dhe LSI-ja është partia e cila lufton për të rinjtë, punon për të rinjtë, ju përkushtohet të rinjve dhe jeton për të rinjtë. LSI-ja është partia e të rinjve dhe të rejave. Në 16 vjet histori, Lëvizja Socialiste për Integrim u krijua nga të rinjtë eurosocialistë shqiptarë, u rrit me ta, krijoi Lëvizje Rinore për Integrim, e cila krijoi breza të tërë që sot janë drejtues Lëvizje Socialiste për Integrim, duke filluar nga Erisa Xhixho, që sot është nënkryetare e LSI-së, Endrit Brahim Llari, që është sekretari i përgjithshëm i partisë, Kejdi Memetaj, që ishte deputetja më e re në parlament 20 vjet, është nënkryetare e Lëvizje Socialiste për Integrim, Florida Kërpaçi, Klevi Pojana, dhe ja ku kemi Selmën, Alertin, Anën, Erindin, Sarën, por janë dhe shumë e shumë të tjerë që jeni ju sot, që do të drejtoni ju LSI-në. Politika nuk është njeriu. Politika është grupimi i të rinjve dhe të rejave që duan të bëjnë ndryshimin. Dhe vetëm ju mund të jepni fund këtij tranzicioni që kjo klasë politike e ka mbajtur kaq gjatë në Shqipëri. Vetëm angazhimi juaj, pa fund, në vendimarrje, jo vetëm në datën 25 prill, por dhe mbas datës 25 prill, përfshirja juaj në hartimin e politikave arsimore, jo vetëm për shkollat e mesme, jo vetëm për ligjin e arsimit lartë, por dhe për kërkimin shkencor, sepse për herë të parë në historinë e Shqipërisë, ne e kemi Ministri e Arsimit dhe Sportit dhe kemi zhdukur fjalën shkencë. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, ne nuk kemi kurrikula ku të kemi respekt dhe mirënjohje për njerëzit që kanë bërë histori dhe për njerëzit që kanë luftuar për Shqipërinë. Për herë të parë kemi një klasë politike e cila cënon historinë e vendit tonë. E pra sot, nga kjo ditë dhe deri në vazhdim që kanë ngelur edhe 6 muaj, sepse nesër i bie fiks 6 muaj me ditën e zgjedhjeve, mos ndaloni, kontaktoni me shokët tuaj, me miqtë tuaj, me familjarët tuaj. Bindini ata. Ne i 6 muaj
do të luftojmë. Do të luftojmë me çdo mentalitet, me çdo të ri dhe të re që do të largohet nga Shqipëria, për të qëndruar dhe për të luftuar dhe për të bërë ballë çdo presioni, çdo mashtrimi, çdo intimidimi të qeverisjes dhe grupit mafios të Tiranës dhe Trilindjes, sepse me 25 prill 3 milion shqiptarët do të japin dërmën kalbëzimit të kësaj klase politike që ka marrë peng të ardhmen e fëmijëve të shqiptarëve. Sot më shumë se kur, unë ndihem jo vetëm krenare, por dhe entuziaste, sepse jam e bindur që Shqipëria ka të ardhme. Sot përfshirja juaj, jo vetëm në Lëvizjen Socialiste për Integrim, po sot në këtë ditë, ju i përgjigjeni shokëve tuaj për të qenë pjesë e këtij aktiviteti, për të bërë prezent që nuk ka virus që e ndalon rinin shqiptare për të ndryshuar këtë realitet monstruos që ka marrë peng të ardhmen tuaj. Para se të ftoja Floidën, do doja të jepja disa karta antarësie dhe me qënë se Selma më dha të drejtën e fjalës, unë dua t'ja jap kartën e parë, Selma Belba. Urime. Endri Çuka, i cili patjetër. Përshëndetje, shumë faleminderit. Ishte një vlerësim kaq i madh dhe tani ndihem kaq krenar për këtë kartë, sado është një gjë e vogël, por për mua ka shumë domethënie që të luftojmë për të ardhmen tonë, për këto padrejtësi që po na bëhen. Sukses. Erin Doda. Patjetër. Kjo është karta e shpresës. Bjorn Hodaj. Bjorn, prisja që sot të flisje. Do flasësh pastaj. Në fakt, si Bjorni, pjesa më e madhe juaja, dhe kjo është një nga dhimbjet që ne kemi diskutuar bashkë me Floidën, me Kejdin, shumë nga ju, edhe pse jeni gjimnazist, shkoni punoni për të ndihmuar familjet tuaja. Këta çunat modern të Rilindjes po të punojnë e kanë për turp, ndërsa ne të LSI-s nuk e kemi për turp. Të ndihmojmë prindrit tanë. Kemi qenë drejt për drejt me zonjën Kryemadhi në takime të rinjtë në Tiranë, shkojmë në publicitet tani.